Asbilika, prej pak kohësh, ka marrë detyrën e kreut të drejtorisë rajonale të arsimit parauniversitar Durrës. Në një intervistë për Adrianet, ai tregon dy sfidat aktuale që lidhen, së pari me mbarvajtjen e provimeve të maturës tetërore, dhe së dyti të portalit mësues për Shqipërinë. Unë jam caktuar në këtë funksion drejtori i drejtorisë rajonale të arsimit parauniversitar për Durrësin, që kemi në varësi 12 drejtori zyrash vendore, të cilat janë strukturat të Ministrisë së Arsimit dhe funksionojnë në varësi të këtij institucioni. Me marrjen në kësaj detyre, kemi patur dy sfida kryesore të cilat po përballemi, që besoj do t'i përmbyllim me sukses. E para, ne jemi në organizimin e maturës shtetërore, provimet e maturës shtetërore, të cilat kanë nisur me procesin e trajnimit të gjithë administratorëve të provimeve dhe të gjithë strukturave që funksionojnë në kuadër të Ministrisë së Arsimit për organizimin e këtij procesi të maturës shtetërore. Pra kjo është ajo më kryesorja. Dhe dyta, në këtë periudhë më qelloj që të merrem edhe me portalin e mësuesve, që janë mësues të cilët aplikojnë në portalin mësues për Shqipërinë, janë aplikant të cilët duhet të përmbushin kushtet ligjore për t'u klasifikuar, për t'u rënditur në pikë dhe pastaj për t'u përzgjedhur si mësuesët më të mirë. Shpresoj që kjo lloj instrumenti, kjo lloj mënyre ose kjo lloj përzgjedhje do t'i afrojë nxënësve mësuesin më të mirë, dhe sigurisht sistemi arsimor do të japë kontingentin më të aftë të mësuesve, të cilët regjistrojnë rekordet më të larta profesionale në fushën e tyre. Si qëllës të suksesit të provimeve të maturës tetërore, drejtuesi i DRAP Durrës shet trajnimin administratorve, që janë edhe pjesa më rëndësishme e këtij procesi. Procesi ose organizimi i maturës tetërore që të jetë i suksesshëm, pavarësisht organizimit strukturave eprore, duhet gjithë ky proces mbështetet te administratorët e provimeve ose përgjegjësit e administrimit të provimeve, të cilët janë kontingjente mësuesish me përvojë dhe me eksperiencë, të cilët zgjidhen dhe përzgjidhen, filtrohen në atë mënyrë që ta përballojnë këtë proces sa më me sukses. Nëse nuk arrim të përzgjedhim ato administratorë që janë të aftë, procesi nuk mund të arri ato pritshmëri që duhet. Dhe nëse do përzgjedhim ato administratorë të cilët realisht e meritojnë, janë taft, kanë eksperiencë dhe përvojë pune, jam i bindur që procesi do të përmbyllet me sukses. Dhe për shkak të kësaj, strukturat e Ministrisë së Arsimit, institucionet përgjegjëse që merren me organizimin dhe menaxhimin e gjithë provimeve të maturës shtetërore kanë organizuar procese trajnimi dhe kualifikimi për të gjithë administratorët e provimeve. Këto trajnime bëhen sipas kalendarëve në ZVAP, në zyrat vendore arsimore të ndryshme, dhe ky proces monitorohet, kontrollohet, vëzhgohet nga drejtoria rajonale, nga drejtoria e përgjithshme dhe nga drejtoritë e ZVAP-ave nëpër rrethe. Pra, të gjithë jemi angazhuar që mundësisht ky proces të mbyllet me sukses. Ndërkaq, aplikimet për portalin mësues për Shqipërinë janë të hapura dhe fati përfundimtar për pranimin e dosjeve të kandidatëve është data 3 qershor. Aplikimet janë të hapura deri me datën 3 qershor dhe aplikuesit kanë ngarkuar gjithë dokumentat online dhe njëkohësisht sjellin edhe dosjet fizike në drejtorinë rajonale të Durrësit. Krahas ardhjes së dosjeve në DRAP bëhet edhe shqyrtimi këtyre dosjeve nga komisioni i sekretimit quhet, të cilët janë ekspert që kanë eksperiencë dhe përvojë në shqyrtimin dhe vlerësimin e dosjeve. Këto dosje pasi shqyrtohen, atëherë bëhet klasifikimi i tyre sipas kritereve ligjore, bëhet edhe vlerësimi, pikëzohen dhe bëhet rënditja sipas pikëzimit. Dhe pasi bëhet gjithë kjo procedurë, lista e pikëzuar përcjellet
në drejtorinë e përgjithshme të arsimit parauniversitar në Tiranë. Ministri i Arsimit ka dhe strukturat tjera të cilat kontrollojnë, verifikojnë dhe arrin në vlerësimin përfundimtar për të shpallur pastaj në portalin që është mësues për Shqipërinë.